Përshëndetje të gjithëve, jemi drejt për drejt në Report Televizion në këtë edicion informativ. Ju njoh fillimisht me titujt kryesor të tij. Kryeministri Edi Rama është i bindur që se gjykata kushtetuese do t'i hap dritën një shile marrëveshjes për migrantët. Nga Roma, në festivalin politik të partisë së Melonit, Rama tha se me pezullimin kushtetuesja bëri detyrën si në një vend demokratik. Në festivalin e politikës, kryeministri Edi Rama u takua në Rom me biznesmenin dhe investitorin Elon Musk. Miliarderi ka shprehur dëshirën për të vizituar Shqipërinë, ndërsa Edi Rama i ka thënë që e sigur që nuk do të pendohet. Report Televizion siguron ekskluzivisht emrat e 30 deputetëve që firmosën kërkesën kushtetuese për pezullimin e masave të sigurisë për Seli Berishën, rrjedhimisht edhe arrestimin e tij. Report Televizion zbulon se mes firmatarëve është edhe Gazmend Bardhi. I dënuari për jetë Sokol Mjacaj e futi pistoletën në burg duke u toleruar nga kontrollet dhe për 20 ditë merrte nga qelia në Ajrosje. Mjacaj kërcënoi edhe stafin e burgut dhe u izolua me armë në dorë në sallën e takimeve derisa u vetë dorëzua. 12 arreste për shpërdorim detyre nga drejtori i burgut, shefat e sigurisë dhe 7 policë. Ish drejtori i policisë së burgut të Peqinit, Faik Basha, në Report Televizion tha se fakti që Sokol Mjaca e ka mësuar se do të izolohej në regjimin 41 bis, e ka nxitur të shpejtoj vrasjen, ende mister se ç'kishte bër Mjaca e para vrasjes që do të izolohej. Mira njerëz protestuan në Tel Aviv pasi ushtria izraelite tha se kishte vrarë gabimisht 3 pengje që Hamasi po i mbante në Gaza. Në protest kishte turma të mëdha që mblidheshin dhe bllokonin një rrugë kryesore në qytet. Viktoria Elketa Tragaj ka fituar në Milano çmimin Artista da Europa 2023. Ai u vlerësua nga një juri ndërkombëtare ku prezantua me një tablo kontemporane të titulluar Fiori.